Mirë, fillimisht do doja të merja një opinion nga ju, zoti Xhaferi, duke qenë se keni qenë i deleguar. Pyetja ime e parë është, ju e prisnit këtë rezultat të thellë? Normalisht ne prisnim të luftonim dhe të fitonim, por gjatë një muaj fushat që kemi qenë teren, unë vetë personalisht e kam denoncuar disa herë me emra konkret dhe me fakte gjithçka që po ndodhte këtë një muaj, nuk është se po e denoncoj sot. Unë mund ta kuptoj që Erjon Velia është drejtuesi i Partisë Socialiste politikë gjithë qarku Tiranës, po ashtu dhe zotin Etjen Xhafaj që është deputeti i zonës, po ashtu dhe Ornaldo Rakipi që është deputeti i zonës. Po ajo që nuk kuptoja ishte pse drejtorët e administratës qendrore të shtetit tonë, që janë drejtorët e AKU-s, drejtorët e IKMT-s, drejtorët e targave, drejtorët e çdo lloj drejtorie, dhe po ashtu dhe drejtorët më të rëndësishëm të Bashkisë Tiranës, njerëz të paguar nga taksat e shqiptarëve, çpun kishin me prezencën e tyre nga mëngjesi deri në mëngjes, një muaj në Rogozhin. Çpun kishin që përdornin dhe shpërdoronin detyrën e tyre në gjoba, në intimidime, në mbyllje biznesesh. Atëre, kjo tregon që Partia Socialiste e ka fiksim të vendosi një diktaturë totalitare në Shqipëri. Kjo është një palë zgjedhje të pjesshme, te një bashkie shumë të vogël. Te një bashkie që ata njerëz atje kanë hallet, kush do bëj kanalet vadice të bujqësisë që Edison Memolla pretendon do i bëj tani sikur sapo mori mandatin, po ka qenë kryetar dhe Partia Socialiste ka 30 vjet. Kush do zhvilloj atë turizëm në një turizëm familjar që të disinfektoj, të vrasi mushkonjat, të pastroj vendin? Këto halle kanë ata njerëz. Jo, Partia Socialiste ka hallin që Erjon Velia do të fitonte 4-1 qarkun e Tiranës në mënyrë që gara brenda partisë tyre të jetë aty me Belinda Ballukun. Dhe qytetarët e Rogozhinës janë përdorur mish për top kësaj radhe. Ne nuk arritëm t'i mbrojmë dot. Nuk arritëm t'i mbrojmë dot, nuk kemi resurse t'i mbrojmë dot. Të gjithë drejtorët e administratës. Ne jemi mësuar që të mos të kemi një pranim rezultati nga kundërshtarët. Unë nuk e pranoj rezultat, ku kam një muaj që denoncoj me emra dhe me fakte. Nuk e pranoj më. Nuk është gare barabart. Ju si qytetarë Republikës së Shqipërisë, heqim termin sot moderatore. Jeni dakord në këtë gare pa barabart? Nëse jeni dakord, do thotë i keni dhënë një shkenjë demokracisë shqiptare. Ju thatë se keni denoncuar. Ku i keni denoncuar personat që përmendët? Profilet e mia në Facebook, media, në intervista në gjitha. Drejtësisë, organeve po, kompetente. Po, drejtohemi drejtësisë me gjithë faktet. Po unë çfarë faktet? Ku drejtësia ti drejtohe mund kur policia, unë denoncoj policia nuk vjen të konstatojnë terren, drejtorin që ri aty dhe intimidon. Ktu çdo gjë kundra këtij sistemi. Ai këtu nuk është një shenjë dorëzimi, por është një kampanë alarmi për çdo qytetar shqiptar. Nëse vazhdojnë dhe përullën në mënyrë të tillë, ndaj këtyre presioneve dhe ndaj këtyre joshjeve, ky vend ka marrë fund demokracia dhe pluralizmi. Ka marrë fund. Ky vend është thjesht një sistem industrial i vjedhjes votës, i intimidimit votës, i shtrëmërimit votës. Më vjen keq, tërmeti në Rogozhin ka ndodhur, ku ka ndodhur tërmeti në 2019, 26 nëntor. Ku ka ndodhur dëmit në Rogozhin? Unë nuk di shpirtin e prishur nga tërmeti në Rogozhin. Çdo familje ka marrë lek tërmeti. To nuk janë vetëm parat e buxhetit shqiptar, po janë dhe parat e donatorëve tonë tuaj. Si skandali i Pardi, mbaj mend kur do dalin skandal për parat e tërmetit. Dhe Shqipëria humb besimin të çdo partner evropian për t'u mbështetur në të ardhmen.